Edhe listën që Silvinjo, edhe unë jam dakord me ato që thanë të parafolësit që është me plota, me rikëthimin e Muçit, Dakut, Uzunit, me mea kulpen që u bë për Baren, me shpjegimin që dha për Abrashin, me shpjegimin që dha për Ajetin, do të thënë këtë radhë Silvinjo ishte ai që ne kemi dashur të kemi. Sepse dhe lojtarët, po të shikosh lojtarët e 11, janë të gjithë pothuajse në formë maksimale për përfshi Hysajin dhe Aslanin që nuk kanë minutat e dura. Pjesa tjetër janë të gjithë në formë. Madje pjesa e parë e sulmit ka shënuar gol, ka shënuar dhe Asani, ka shënuar gol dhe Daku, ka shënuar gol edhe Uzuni. Kështu që mendoj që është momenti më i mirë për kombëtarin. Ja ku e kemi. Nuk jam dakord, nuk jam, më fal, vetëm se kumbulla po, ora kemi gol në kumbull, themi se jam dakord me Digital Vakaliu. Nuk jam dakord me Redin që thotë që National League është kompeticion, është kompeticion i vogël apo kot, sepse për ne si ekip. Po mirë, me që pa çik më tepër se isore. Po jo, nuk është fare kështu, jo, nuk është fare sepse e para, jo, jo, shikoj, shikoj. Ne nuk jemi Gjermania, ne jemi Shqipëria. Ne presim që nga ky kompeticion të marrim ca pikë më shumë, të kalojmë te vazo A, të marrim një renditje më lartë te renditja UEFA, të marrim edhe ca para që ne vdesim për ato, se për atë bëhet fjalë. Sepse ku vdes? Sepse po të kalosh edhe një herë, po të zësh vendin e parë. Të kalosh në vazon A, të luash në play-offin me, nëse mund të bjerë Gjermania në play-off. A? Po pra po. Pastaj shanset atje do, sepse mos harrojmë që Maqedonia, kush është kualifikuar në Evropian nga ky kompeticion, në play-off. Në rregull dhe që për ta mbyllur fare unë shpresoj, sepse tjetër kualifikimin Evropian pjesën botror. Është më i vështirë botrori patjetër. Këtë po thosh. Unë shpresoj edhe pse e kryqëzuam. Unë edhe unë kam qenë nga ata që më pëlqeu me Gjorgjin. Po mos ta harrojmë, patjetër. Po pse më na e bëhet Gjorgjin ju? Po kush është Gjorgjia? Është fort. Po e fort tash, po nuk është një surprizë dash barazim. Jo pra, jo. Apo nuk është një surprizë të mundet. Kontarja jon mund të bëhet surprizë. Patjetër. Mjafton të luash duart edhe. Nuk është një surprizë fitosh me çekim. Atëherë fal. Më mirë nga ne të gjithë këtu është Redi dhe Bimi. Red. Tani harroi Silvinën. Ma gjet çik formacionin dhe ma gjetën ai gabim. Pse ta harroi Silvinën? Jo, harroi Silvinën kuptimin. Ma bosi formacionin. Silvinës është pjesa e keqes, jo, ma bosi formacionin, domethënë sigurt ishte vetë. Jo, jo, është dio. Mirë, më spush. Mua më vjen mirë që ne kemi arritur në një stad të tillë, që domthon publiku pavarësisht dyshimeve pas herë të ndonjë lojtari që 30 në listë ose që nuk është i dur, po themi, apo të ndonjë ndeshje jo të mirë që kombëtarja bën ose të një ndeshje jo të plot nga njerë, sepse neve kemi pak vështirë që të lidhim gjithë lojën ose të bëjmë 2-3 ndeshje resht të mira dhe të plota për që të mbindës. Por ama ka një perceptim të përgjithshëm, dhe ky kur është perceptimi i përgjithshëm është shumë afër të vërtetës, që ekipi jon tashmë është në pozita të tilla që mund të luajmë me KD dhe mund të mundi KD, sidomos këto skuadrat me cilët ne luajmë, sepse çfarë është National League? National League është një eliminimi i miqësorëve, vuajtjes së ekipeve për të gjetur kundërshtar që nuk i gjenin dot. Duke qenë se ekipet e mëdha luajnë me njëri tjetrin, t'ia shpjegoj pak tjetër çfarë është National League. Ekipet e mëdha luajnë. Jo, ekipet e mëdha luajnë me njëri tjetrin. Nuk luante me Italia, me Malta. E qartë, do përzihesh. Ato luajnë me njëri tjetrin sepse është drejta televizive, janë shumë logjikë interesante dhe shumë gjëra në mes. Dhe UEFA u fut në këtë histori, domethënë që në mënyrë që ti merrte dhe ti organizonte ajo tashmë, pra një të krijonte një kompeticion ta kishte të veten, që edhe ekipet meqense luanin me të parafërta me njëra tjetrën, tha atëre po e marrën dorë të kompeticion, po marrte drejtë televizive brenda, edhe ju shpërndaj diçka më tepër dhe vazhdoni të keni të organizuar miqësorë, mos shani kokën tani të merreni me njëri tjetrin, jo kur e kemi me këtë organizojnë ndeshjen final apo ndeshjen final. Më kupton? Mm-hmm. Dhe në këtë, për t'i futur edhe një motivacion më tepër, futet edhe këto që ka dhe kualifikime në Europian dhe botror, në Europian e pak më të leta se në botror e pak më të vështira, është qikë më vështirë rrugë për shkuar atje. Por ama, thënë kjo, ne kemi arritur një stadë ekipi jonë, për merit të skuadrës, të trajnerit dhe gjithë qëfar merim të gjithë, kemi arritur një stadë caktuar që neve tani në shkojmë me besim në çdo ndeshje. Pra kemi edhe dyshime brenda, sepse janë hijet e të kaluarës të atyre gepeve që i krijohen ekipit tonë her pas here, por ama neve tani në Çeki shkojmë me besimin edhe të një skuadre të plotë dhe të kompletuar, por dhe me besimin që neve me Çekin në dy ndeshjet e fundit, sepse i kishim në kualifikues në Çekin. Skuadra që ne luajtëm në kualifikues në Çekia. Ishim superior me ata në ndeshjen këtu, mbas atje me pak fat barazuam sepse atje na dominuan pak ashtu. Edhe unë kam një çik frikë të që thotë shyti që
Çekia do tregoj, do doj të tregoj kushdo. Do ketë një video. Do ketë një mobilizim dyfishe. Nuk është një soi. Tashmë edhe njëhet Shqipëria. Nuk është një soi. Është Shqipëria Shqipëria. Nuk është një soi të luash me një kundërshtar të cilin ti e ke mundur 3-0 këtu. Dhe e ke dominuar pavarësisht atyre po themi aspekteve të lojës, sepse ke një karton në mos gaboj që një karton i kuq për ata. Ishin disa vendime arbitrare që ishin favorit ton, po çësi kanë në fund fundit dhe ke një kundërshtar që neve dominuam. Dhe Çekia në përbërjen e saj nuk është se kanë një skuadër po themi shumë superiore se tonë. Skuadrat aty janë. Pra ne kemi ardhur në instant tani që jemi në nivel të afërt me Çekin, jemi në nivel të afërt me Gjorgjin, jemi në nivel të afërt me Ukrainën, pra skuadra që neve deri përpara disa kohësh ishin larg nesh në aspektin teknik. Këtu tani ngelet puna gjithë stafit dhe lojtarëve se si do interpretojnë ndeshjen atë ditë. Pra këtu tani ka shumë rëndësi interpretimi i ndeshjes nga lojtarët dhe dora e trajnerit në ndeshje. Këtu kthehemi ke Silvinho, që më thëti më e heqim më njan Silvinho, sesa heqim dot fare më njan, sepse ai bën shumë rëndësishëm këtë histori. E thash pra, edhe një fjalë për të thënë. E bëra këtë parashtrim për të thënë që neve tani në këtë ndeshje nuk kemi më me inferioritet shumë të madh dhe me distancë shumë të madhe teknike për të mbushur me kundërshtar. Pra ne hyjmë në një nivel, po themi në një nivel për afër. Ko redi një fjalit lutem. Atëherë me që thua prapë se me që mua më shpjegove, po atëherë diferenca është aq e vogël sa nëse ti del vend parë dhe shkon vazon A, nuk luan më me San Marino në vazon C. Është pak kjo për ne? Do luash me Anglin, do luash me Francën. Shkon pa tjetër, po kjo është diferenca. Po në vazon A ti mund të fash dajak mund të rrish nga 50-0. Po luan, nuk apo luan, nuk do luan. Te vazon C, do jo, sëri aty, shkon te C-ja. Dhe të shkosh te C-ja, do luash me San Marino pastaj. Qyti? Jo, thjesht. Ky është rreziku. Qyti Bimi për patatën e fundit. Historinë e vazos. Një fjalë për fjalën e dytë. Qyti, qyti. Që të na dëgjoj Silvinho, unë po flisja me Redi, me Pascal Thonë, unë pa tjetër jam shumë... Ari thot që Silvinho vetë në procesin shef. Qionit specialist, por unë do të preferoja shumë që të shikoja Mitajnë në mes fush. Êshtë tjede edhur nga Redi prekore. Edhe jo e ka provuar në atje ku i sot në bëjtë smajt, Redi po përshë që ka, po të dojtë këtë. Ka hysaj Balliu, mund të luajnë, hysaj këtej Balliu andeja dhe edhe zgjithë këtë. Konflikti do më thënë që... Koste e provon njërë të se ka, shme bukë qëtë të shumë. Unë e kësha me nduar ashtu me sfushor të majtë, por Edi tha ka luetur ati ku luan, ka luet me sfushe edhe ka bërë figurë. Ne ta provoj, sepse kjo është për mua edhe unë e besoj ishte eksperimentale dhe duhet... Pa tjetër natyrisht do janë sugjerime kështu direktantës. Atëre, jemi në fund pjesës parë, kështu t'i gjojmë nga Lesi Abami, para se qëmë në publicitet, Ale. E Manushtës të kam pyetur këtë gjuar për ofertat që bën OTP Bank tani vjeshtë? Shko tek banka OTP, nëse nuk e ke, apliko për një kartë Visa aty. Bëj 3 blerje, minimumi 3.000 lek ose 30 euro dhe merë 1.000 lek ose 10 euro bonus. Po nuk u knaqe, bëj dhe një pages me online banking, paguaj kartën e kreditit për shumbull, dhe merë 15.000 lek, gjithmonë knaqesh me OTP. Kanë super oferta, super çmime, janë shumë të shpejt, punojnësit janë fantastik, të japin dhe para bonus për blerjet, kështu që ku ka më mirë. Oto Bank of Benja, ti, ke lindur për gjërat më dhamë, mos haro. Bravo, Ale. Ishte gjithçka pjesë e parë për çesë dashurish. Pjesën e dytë, sërish këtu me diskutimet kombëtare dhe jo vetëm, ju presim.